Tani vëmendje. Vëmendje. Po, se do tregoj unë një parcelet. Oh. Ua, parcelet kjo? Çka ka, sigurisht është e parë që tregoj. Ku ti rikutoni? Ua, parcelet. Një i burgosur pyet çokun e vet qelis. Ore ti i thot, pse ri gjithmonë me këmbën mbështetur në mur? Po se po të nxoj dhe tjetrën i thot, bie në tokë, nuk e kupton doti? Kjo është e parcelet. Jo, thashë shumë bukur është vetë humbur. E, s'pqeu ty, nuk pëlqeu. Qo, qo, mos bëj kësho. Qo, salsano, mos bëj kësho. Salsano ti e më? Qfar tha kjo, se se kuptohë fa? Sa ju kemi të Barsalet dhe regoni? Që është Barsalet, duhet që është fund. Që është këtë dialog? Absurd, mi. Êshtë i atyre të dyve, mo jo imi. A, o, më falë, alo, oke. Atene, këtë dialog ndodhë vetëm në burg. Edhe aty ka shkuar dikush që do t'i vë ato në vështirësi. Dhe të ndjeki me shumë dëshirë, Kapo Kapani dhe Melani Beati! Tashi, kush ishe ti me? Unë jam psikologja. Qa me? Psikologja. E të shmendur, ere? Qartua, mo, qartua të shmendur jemi neve që jemi në burg. Ajo është psikologe. A, e nga trova me psikopate. Dhe kjo, se po ta marrësh me këshu dy gjara këta në dy këndve shtrime del, një posto blok, dy posto bloqe. Po kjo si betë, një psikolog, dy psiko... psikologje? Më falni tani, unë jam Pranvera Vjeshta, do me thënë jam psikologja juaj, të dashur të dënuar. E kuptoni? Tani të dënuar e dim që jemi, po të dashur... Kujdes që këti Pranvera në formë vjeshte, se ta shpura truri në parajse, më revesh. Më dëgjoni. Aqma, oqet. Më dëgjoni me vëmendje. Unë duat ju bëjt disa pyetje. Pyetje ti thamë prokurorinë, nuk flasim me këtu. Unë nuk përgjigjem, dhe vi avokati njërë, pas taj. Plaf, lere. Dëgjoni se më kesh kuptuat. Unë duat ju bëjt disa pyetje, do me thanë, si jeni ju këtu? Si jeni, ndjeni mirë? Si e kaloni në burg? Si e kaloni kohën e lirë? Qfar hani? Qfar do bëni kur të dilni nga burgu? Do martoni, do bëni fëmijë, do shkoni në shkollë? Si e shikoni ju të ardhmen tuaj? Na, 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 baj me ca freno ti, dale me njerë ti, të prit me njerë ti. Qa do të pyetje këshu? E po unë për pyetje t'jam, do me thënë, unë do t'ju bëj pyetje, ju do t'më përgjigjeni, pas taj, ju mund t'më bëni pyetje mua, unë do t'ju përgjigjem ju. Merë leka ti për këtë punë me. E po tani unë këtë zanat kam, marë. Iqë zanat, po mua mi bën mamaja pa leka për ditë këto pyetje. Kur do t'alësh? Për ditë, kur do t'alësh, kur do martojsh, sa femi do besh, qar do besh, mësë do mërë me drogë, mësë do i frasi, mësë do i shutë, më falë vetëm një sekundë. Ti, kablan, mikes foli embel, mos i fol me thumë. Ajo që do pachen, mos e prit me plumë. Ka erdhur i përgatitur plera lere. Doja, ju lutem, doja t'ju thosha si jeni. Jeni mirë, jeni shumë mirë. Jemi mirë? Mirë jetë time, ne jemi shumë mirë me. Ajde! Si ore shumë mirë, si jeni shumë mirë. Po mirë me jemi, natë këti që jemi mirë në burg, me mirë me jemi, s'na dilet me, qarë, ashë mirë. Si jeni mirë, more, si jeni mirë, ti për shumë, ti. Ti, nuk ke probleme këtu, nuk ke një halë, nuk ke një shqetsim këtu ti. Po probleme me? Po. Po kush me ben probleme mua, me ne jemi shejkët e burgut, neve pusi na mungon vetëm. Asë një problem s'keti, asë një shqet... Ajde, mendje probleme, u ku t'ju bëjt të tjerve probleme me të me ben mua. Probleme unë. Asë një shqetsim s'keti. Shqetsim unë. Asë që fare nuk e këtu ti. Shqetsim? Ua kam një shqetsim vetëm. Po ma të uaj. Qelia ka ajtë shumë lagështire sa kur ndejës dritën dhe lullberi. O, tani. Më falni. Jak shumë ajtë përgurinkë mua. E po unë nuk jam uratore tani, më kuptoni, jam psikologe. Unë nuk marvesh as nga suvat, as nga ndryqimi, as nga drita, as nga lullberi. Unë kam lidhje me stresin. Me stresin? Po. Po ne s'kemi stres me qëpa. Kemi stres me ka plan? Ja të pjesim nojzin, di unë. Ore,
Stres, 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 stres. Si, si. Stres ka vetëm ky, ky ka çik stres. Çfarë stresi kam unë? Po ja që shem me kënd kështu. Era mirë dia vash. Ore si nuk keni stres ju tani? Ti s'ke leshra. Fjala burg, nuk ju shqetëson ju këtu. Po pse më duhet na shqetësoj? Ne as qera, as drita, as uj, as gjë. Për çfarë duhet na shqetësojmë? Çfarë me ligjet i kemi tonë, atë kushtetutën e kemi tonë. Ku pesën e për ligjet? Ore se më çmendët fare juve. Si s'keni probleme ju këtu? Po çmend që marrsh malet, më çmend zot. Ne punë vendi inshallah. Ua, maj psikologe që çmende vetëm ty kam parun me. Ore do më thoni të vërtetën, s'keni probleme juve këtu. Po ç'ka probleme me tash? Në burg, në gjithë këtë burg, këtu burg, s'keni probleme juve. Po ç'me të mos kesh probleme në këtë jetë, duhet të çmendesh se s'bën me, se thotë ti. Jo, jo, nuk është ky probleme, probleme diku shashme. Probleme është. Sonde do shkojmë në një dashëm ne. Wow! Do të dilni nga burgu më? Po do dalim nga burgu, thotë. Po po, më do dalim nga burgu, do ikim dashëm. Ç'na gjeti? Si ore do dilni nga burgu? Do dalim me kam nga dile. Nga dera. Do vemë me fugonin e policisë, do kërcejmë 5 orë, do idhim para. Ka 2-3 herë dhe do vinë ky, s'është problem. Problemi është sa do t'i hedhim shokut që na martohet. Kemi 3 ditë po na zgjen koka. Themi 20 milion apo 30 milion? Ua, korba! Ua! Çak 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 çto para, do idhim dasëm. Jo, no, jo, po unë me kaq para, unë blej një shtëpi në Korçë. Se s'ke shtëpi ti me, pa shtëpi ti me. Kam, jo s'ka. Kja për shketa shë, se më që të përbërin. Unë jam, unë kam një shpi me shira, po unë kisha shpi. Unë e bleva një shpi, po ma morën. E bleva shpi dhe ma morën, e kupton dhe me thënë, e bleva një shpi, ma morën, sepse pronari i bëshisht e shqitur tre persona dhe Musha. Të njëtë njëri. Po shë, mos qaj. Ma morën. Mos qaj se e plasa. E kupton një ma morën. Mos qaj. Unë e mora shpi. Mos qaj. Unë shiko qatë qapë, kam njërë. Qa këtë qarë, mësë më që të bëllinë. Po shumë. Ma morën. Qarëve. Po neve përse në ullë këtu? Po ullu me ti shenke për të shëruar vetë. Ullu me ullu, ullu. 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 Ullu me të thashë. Ullu aty me. Ullu me këtu, ullu, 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 ullu me. Të të bejmë sa pyti. Do vazhdojmë këtë. Ullu me atë ti që ke për të shëruar vetë. Ashu. Pronari, çfarë problem ke me pronarin? Çfarë ka shitur shpinë tre vetave? Tre veta me mamën. Ja ti numrin pronarit. E kur ka, ja ti unë e marr një të tërë në telefon. Formuloj. Çfarë era mënia? Vetëm mos çaj. Nuk më hapte. Nuk të hapte? Jo. E po ja se hap tani. 06. Vetëm mos çaj, na mash. E urdhëro. Vi. Alo. Me Lamin Berat jam. Jo këtu ti jam çok. Se nuk do çaj për ty unë. Ke shitur një shtëpi atje në Korçë dhe ke shitur tre vetave njëkohësisht. Tashi do t'i heqësh ata dy dhe do t'i japësh pranverë Avjeshtës. Dhe do t'i japësh tani në pranverë, pik. Në rregull? Çfarë shtëpi e do? Shtëpi. Një shtëpi me pamje nga deti në Korçë, të lutem. Jo, po me pamje nga ishulli. Po ç'ne ky det në Korçë, na u gjendë. Çfarë ska det Korça? Jo, jo, nuk kemi det. Ua, pse det do çoj Korçë tani era la. Ndonjë stres tjetër ke? Kam, ja, ta mbaruam ti. Kam, çfarë? Kam, kam djalin pa punë. Djalin kam mbaruar shkollën e lartë. Ka dalë shkëlqyer në mes. Jo. Ka bir, vazhdo. Ka bër master, ka bër doktoraturë dhe nuk m'a futur në punë. Filloi ai. Nuk m'a futur në punë. Na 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 na. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Jo, se nuk m'a futur në punë, se futën një militant partie, m'a lënë djalin pa punë. Edhe un ja, ja, urt. Mos e aplasa. E më mbaçi vetë. S'më mban zemra. Ju lutem, nëse nuk m'a futi në punë në shtet, do ma merrni juve këtu. Ja të bëhet si ju. Si neve? Po çfarë thua, doktoratura tonë ka shumë punë, po lera ti ul ul. Lere, lere, çfarë ik ta fuzon në punë, çka ja të marr ministrin unë për njëri. Alo. Do ma bëj? Po mo plerë ku je ti? Oj, do po 10 euro i kishe rendi, lena ratë, bëjmë burgu, lena ratë. Dë gjotë ashtë, do bësh dy punë. Do bësh një detë në Korçë njërë, bëj o detë të kaloj këj me skafë, se vdi që në refugjatët nga Mali, bëj një detë, ha. Ska fonde, po për ta atro kini fonde juve, për të skini. Ka në ashtu. Edhe djalin e pranvera vjeshtës në funë nesër. Ik, rofsh, rorën 8 filon. O zot, nuk disi t'ju falenderoj, jini shumë të mirë.
Po, ulu, ulu të shërosh, ulu, çke? Jo, jo, po, kam do dhe... një stres tjetër për të na shëruar neve, ke? Kam dhe një atë mas tjetër, Chavi. Se janë zgjedhjet. U të rashe virjame? Jo, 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 janë zgjedhjet e rektoratit. A mund të më bëni rektore? Ja, i një ande nga arsimi, meri mo. Vetëm mos qaj se të bëj unë rektore, vetëm mos qaj ti se a plaza. Kjo është kërkesë e fundit. Pusha. Po të më bëni dhe rektore? Ta bëj unë tash direkt, një sekund. Më bëni. Alo. Çimi. Po ku jere ma çok, pse mam pauza? Dhe gjo këtu, do shkosh atje të karsimi dhe dua një vend rektor të universiteti. Po po, do vej një mikesha ime. Si jore, ku ti thua jo tjera? Pse? Ku shokë, vla? Ku shdo betë rektorëra? Aha! Pore, po, në regullë, mirë, mirë, ikë se së qaroj, ikë, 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 ikë tani, ha! E, nuk besh do të rektorët ti se e ka zënë një shoku jonë. Për ka që gjë, së kemi shokë, me kemi zënë, vla, ka që gjë, mos më bëni mua! Po, vash, me se si mi shënë spiridoni, neve të bëjmë të tëra, vash! Se mos më bëni, ka që gjë! Baroj e parkingu! Tani taleni me mua, ç'të bëj unë atje? Moroj e parkingu fiton më shumë se rektor, me çike këto tash, jo i këtë makina të studentëve. Më vjen qof se nuk ma bëni këtë, un kam dhe disa probleme të tjera. Çfarë? Akoma më. Se jo më qira rasti, kupton? Domethën burrin e kam pa punë, çupën e kam pa punë. Po të më zgjidhni ndonjë nga këto. Jo këtu se boll çava për sotun. Ato hallet e tjera në seancën e dytë u bëfsha, se tani kemi. Hajde, se ti për seancën e dytë. Hajde me mua.